Zyra e administrimit të Gjirokastrës së bashku me njësër institucionisht të tjera sezonën e ri turistik në Gjirokastrë e presin me disa projekte. Një nga projektet më të rëndësishme është dhe përpilimi hartës turistike jo vetëm të Gjirokastrës, po gjithë zonës për rreth. Në këtë projekt marrin pjesë Ministria e Kulturës, Instituti i Monumenteve, Bashkia e Gjirokastrës, Prefektura, Universiteti, si dhe 4 drejtori që operojnë në këtë zonë. Kjo art do t'jetë prezente në një portal kombëtar i cili do t'jetë një dritare informative për gjithë interesuarët që kanë nevojë për informacion. Për një zonë për kaca, po qoftë edhe për një biznes. Atëherë zyra jonë për këtë sezon të ri turistik është angazhuar me disa projekte në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, Institutin e Monumenteve të Kulturës, Bashkinë Gjirokastër, Prefekturën, Universitetin e Gjirokastrës dhe të katërta drejtorit që operojnë në qytetin e Gjirokastrës. Projekti më i rëndësishëm është projekti i ndriçimit të qendrës historike, i cili është një projekt i cili po hedh baza shumë të mira, shumë të sigurta në fushën e konceptimit, si të themi neve, dhe të bashkëpunimit, se si mund të realizohet një projekt në mënyrën më të mirë të mundshme. Donatori i cili po aplikon për këtë projekt është organizata GIZ ose GTZ, që është një donator gjerman. Së bashku me këtë donator, ne jemi në bashkëpunim për përpilimin e hartës turistike të qytetit dhe më pas të rrethit të Gjirokastrës. Kjo hartë do të përmbledhi në brëndësitë saj të gjithë hotelet, restorantet apo operatorët turistik që operojnë në fushën e turizmit në qytetin e Gjirokastrës. Bëhet fjalë këtu edhe për shumë bujtina të cilat kërkohen mjaft nga turistë të huaj. Me këtë rast, shfrytëzoj momentin të ftoj të gjithë bizneset që operojnë në fushën e turizmit të vinë pranë zyrës si të bëhem pjesë e portalit kombëtar albaniainfo.al. Pra të sillin pranë zyrës sonë gjitha informacionet e tyre dhe gjithçka do të jetë më pas e pasqyruar në këtë portal kombëtar. Pra do të jetë një pasqyrim më së i sigurt ose edhe një reklam shumë e mirë për gjitha këto biznese të cilat operojnë në fushën e turizmit. Po kështu, së bashku me këtë donator përsëri, pra me GIZ-n, do të bëhet dhe një hartë topografike, një hartë e cila do të shërbejë shumë mirë turistëve për të orientuar në gjithë rrethin e Gjirokastrës. Në këtë hartë, pra të gjithë rrethit të Gjirokastrës, do të jetë bashkëpunim dhe me gjithë komunat e rrethit të Gjirokastrës, e veçanta do të jetë sepse do të shënohen dhe të gjitha shtigjet të cilat janë shtigjet që vizitohen me këmbë ose me kafshë, në rastin tonë janë kuajt. Dhe kjo gjë i shërben pikërisht atij turizmit malor, për të cilin Gjirokastra ka potenciale të vërteta. Njëja e qytetit të Gjirokastrës dhe zonës për rreth që njihet si zonë pasur me resurse natyrore dhe historike, shihet si një element favorit për të tërhequr më shumë interesin e turistëve.